Atëherë edhe një duar drukite dhe një falenderim për miqtan që sot kanë ardhur Enkas në një bashkëbisedim me të rinj për problematikat kryesore që kanë të rinj sot në Shqipëri. Unë kam kënaqësinë sot që në radhë parë falenderoj ju, të dashur të rinj që keni ardhur të ndani me ne kohën tuaj në këtë ditë mesjave për të folur për të ardhmen tonë, për të ardhmen e Shqipërisë që do të kryesohet nga ju, nga brezi i ri i Shqipërisë dhe nga ata që duan të rinë në Shqipëri dhe jo të ikin nga ky vend. Dua t'ju bëj me dije se ne sot kemi mes nesh kryetarin e forumit rinor të partisë LDK-s, Lidhjes Demokratike të Kosovës, deputetin e rizgjedhur sërish, mikun e forumit rinor të Partisë Demokratike, Fidan Rekaliun, i rizgjedhur sërish deputet në zgjedhjet e para 3 javëve në Kosovë, dhe ti urojmë suksese. Kemi mes nesh 3 deputet dhe 2 kryetar bashkije të landit të Lower Saxony, Saksonisë së poshme, që vinë nga Gjermania, dhe delegacioni Gjerman. Kemi gjithashtu drejtorin e fondacionit Konrad Adenauer për Shqipërinë, Tobias Rutershoff, që është partneri kryesor i forumit rinor të Partisë Demokratike, por dhe vetë Partisë Demokratike, dhe delegacioni Gjerman sot kryesohet nga kryetari forumit rinor të CDU-s, Junge Union, kryetarit federal, Tilman Kuban. Me ne sot, sigurisht, është edhe kryetari opozitës, kryetari Partisë Demokratike dhe kryeministri i arshëm, zoti Lulzim Basha. Pa u zgjatur shumë, do doja të ndaja një histori shumë shkurtër me ju. Unë vetëm para 3 javësh kam qenë i ftuar në Deutschlandtag, në Saarbrücken në Gjermani, me ftesë Junge Unionit, që është një kongres vjetor që forumi rinor i CDU-s organizon. Dhe ka qenë një eksperiencë jashtëzakonshme. Në fakt unë shkoj për të disatin vit dhe marr pjesë, dhe ishte një emocion shumë i madh të dëgjoje temat kryesore për cilat flisnin të rinjt në Gjermani, por dhe nga shtetet tjera që ishin pjesëmarrës. Temat kryesore që diskutonin me të rinjt gjerman ishin climate change, ndryshimet klimatike, ishin data protection, mbrojtja e dhënave, ishin digital campaign, fushatat digitale, volunteering, si të rrisim vullnetarizmin komunitet, dhe ulja e çmimit naftës dhe ulja e çmimit banesave, qirave të banesave për studentët dhe për të rinjt. Sigurisht, to janë jo vetëm probleme që janë në fokusin e të rinjve gjerman, po janë probleme që janë në fokusin e gjithë të rinjve europian, por ishte e trish situata përsa i përkiste problemeve që kishim ne, të rinj shqiptar, kur unë pata mundësin të flisja për problemet tona. Dhe miqtë tanë, me thënë vërtetën, ishin shumë të surprizuar kur mësuan se në Shqipëri nuk ka ende prej 2 vitesh një gjykatë kushtetuese. Në Shqipëri nuk ka një gjykatë lartë. Në Shqipëri fatkeqësisht nuk ka një krye prokurore legjitime. Në Shqipëri flitet për hapje negociatash, por nga ana tjetër harrojmë se në vitin 2019 në Shqipëri nuk pati zgjedhje, por pati votime. Dhe miqtë e mi dhe miqtë tuaj e kishin të pamundur ta besonin se në një vend që aspiron të bëhet pjesë e Bashkimit Evropian dhe të hapi negociatat, nuk zhvillohen zgjedhje me alternativë, por zhvillohen votime. Marrin pjesë vetëm 6 deri në 8% e qytetarëve në një proces të detyruar për të votuar, të kërcënuar me bukën e gojës, me punët e familjarëve tyre të afërt. Dhe nga ana tjetër, sot ne kemi një pushtet lokal të grabitur nga qeveria, të vjedhur, të manipuluar, dhe që nga ka bërë turpin e Europës. Dua të ndaj me ju dy statistikat shkurtra.
21% e popullsisë sot në botë, që është 7.7 miliard, është nën moshën 24 vjeç. Ju keni parë në këtë vit protestat shumëta në Tunizi, në Liban, në Kili, në Hong Kong, në vendet ndryshme të botës, ku kryefjala ka qenë rinia, ku ata që janë ngritur dhe kanë rrëzuar sistemet kanë qenë të rinjtë. Janë ngritur për ankesat ndryshme që kanë, për tarifat larta në universitet, për çmime të papërballueshme, qirave që kanë për shtëpijat e tyre. Janë ngritur mbi të gjitha për një arsye shumë madhore, sepse qeveritë në vendet e tyre nuk kanë mbajtur premtimet. Ndaj, unë do të ftoja se cilin nga ju të pyeste çdo skeptik, çdo njeri që mund tjetë ende, edhe pse e dyshoj sot në favor të kësaj majorance, se të na thonë cilin premtim ka mbajtur qeveria e drejtuar nga socialistët në këto 6 vite. Të na japim vetëm një premtim konkret dhe thonë që po, u premtua kjo e dhënë, ky objektiv për Shqipërinë dhe u realizua në 6 vite. Të bindur të jeni që përgjigja do të jetë asnjë. Ndaj, unë sot si shumë nga ju dhe si gjithë ju që jeni këtu, mendoj se zgjidhja për ne nuk është emigracioni, është Shqipëria, është Shqipëria Europiane, është Shqipëria ku në ballë të punëve të vendit është Partia Demokratike me të rinjtë e saj, me të rinjtë idealist, me ata të rinj që jeni ju, që do të vazhdoni atë mision që kam kryer prindrit tanë. Unë sot dua t'ju drejtoj një apel gjithë të rinjve. Prindrit tanë, babalarët tanë, nëna tona, gjyshrit tanë e kryen misionin e tyre në vitin 90. Ja dolën të vrasin frikën, të rrëzojnë sistemin më të egër diktatorial në Europë, diktaturën e Enver Hoxhës në Shqipëri. Ndaj sot, kjo thirrje i drejtohet çdo të riu që ende jeton me shpresë se Shqipëria do të bëhet një ditë, që të çohemi, sepse fatet tona i kemi ne në dorë. Forca jonë është e pallogaritshme nëse bëhemi të gjithë bashkë dhe bëjmë përgjegjëse një qeveri që nuk mban asnjë premtim, nuk punon asnjë ditë për të ardhmen tonë dhe nuk kanë fokus interesin tonë dhe interesin e qytetarëve shqiptar, por kanë fokus vetëm pasurimin e disa oligarkëve dhe disa personave të lidhur ngushtësisht me krimin dhe me qeverinë. Unë nuk dua të zgjatem te, kam kënaqësinë që fjalën e radhës t'ia kaloj mikut tonë dhe mikut tuaj, kryetarit të Forumit Rinor Kristian Demokratëve Gjerman, Tilman Kuban. Faleminderit. So I will talk in English because my Albanian is not very good. Not yet, I think it's coming. So Mr. Basha, as a leader of the Democratic Party, Belint as the leader of the Youth Forum. Belint not only as the leader of the Youth Forum, also as a personal friend of mine, and I think if you see what's going on in this room, it's absolutely amazing. It looks like a small Deutschlandtag, so thank you for everything. Thank you for organizing this big event. And I say, dear friends, yes, dear friends, because we are all fighting for a better future in Europe. We are all fighting for a better future in Germany and Albania, especially for a better future for our generation. Because we are fighting for democracy, for values, and for a better life all over the world. That is the way I'm coming, or that is the way why I'm coming to Albania in this specific and also interesting time. To show you are not alone, we stand together, we want to bring Europe back on track, and we want to let you know that there's a future for the Albanian youth in Europe and all the Balkan states together with us. Therefore, I'm coming to Albania, but not alone. I brought three
members of parliament and also two young mayors with me. Because you know Germany is a federal state, we have 16 states in Germany, and our group is from Lower Saxony. Lower Saxony is located in the north, and maybe you know a small famous company from Lower Saxony, which is called Volkswagen. So we are mostly members of the Junge Union, and the Junge Union is the biggest political youth organization in Europe. And as we say, in the free world, because only the Chinese and the Russians are bigger than 100,000 members. So we are very glad to have strong partners here with Berend and the Youth Forum of the Democratic Party. We are strong partners in YEP, which is the Youth European People's Party, and there we stand together to build a stronger Europe. And we say Europe is not only EU, it's also the states which will be on the way to the EU. And therefore, I want to make sure that we want to stay together, and I want to tell you my points of view and share with you a few thoughts. As you know, times are changing. For the first time, there is a state leaving the European Union because a majority in Great Britain voted to not join our club anymore. There is an upcoming populism in many states of Europe. For the first time, there is a state breaking the rule of law by changing the border with a military power, with the Russian annexation of the Crimea. For the first time, we are not talking about free trade anymore, because there are great players in the world to do it on their own. And that is why it is our opportunity to say, okay, we have to answer one question. Will there be in the future two big players in the world, which will be the US and China, or will there be three big players in the world, which will be Europe as the third player? This is the main question we have to ask in our generation. And yes, I say Europe, because there are 1.3 billion people in China. There are 370 million people in the US, and there are only 80 million people in Germany. So most of the time we think we are a big and strong country, we have a great economy, and we have a good democratic system. But in this case, we can't do it alone. We need a strong Europe. We need a Europe which is fixed on the same values and which want to be a big player in the world. And therefore we need you. I think this is the project of our generation. We don't want nationalism, we don't want populism, we see our future with a strong and united Europe. This is the main aim we have to achieve. And you are a part of Europe. I think there is no other country in Europe where 90% of the population says, yes, we want to be a part of Europe. And I know that the decision in the European Council causes many disappointments in Albania, in North Macedonia, and in the whole Balkan states together. But I will tell you, don't give up. You will have strong partners by your side, because you have only one possibility to change your political system. You have only one possibility to say, we want to change it, we don't want organized crime, we don't want corruption, and we don't want manipulated elections.
And you only have one possibility to tell the older generation. It is our future, and our future is in Europe, and not with the socialism, not only with the Albanians, not only with the Albanian drug mafia. Therefore, Germany offers you an open door by our nine-point conditions of the Bundestag. Therefore, Lucien Bacha offers you an open door by demonstrating with him, campaigning with him, because he's a great person and a personal friend. And he is also a personal friend of Angela Merkel, one of the strongest political leaders in the world. But we can only open doors. You have to pass through. Please help to change this country. Please help Lucien with all your efforts to be the next prime minister as soon as possible. And then let's start a new chapter of Europe together as friends. That's our main point, because friends stay together even when the sun is shining, and also if there is a darker period. I will tell you, you can rely on us as brothers in arms in the NATO, and also as a political friend. And now I think it's time to discuss the future of Europe together. Thank you for listening. Thank you for coming to this great event. Thank you, Billit. Thank you. Atëherë, shoqëroj me një duar trokitje për fjalët dhe për mbështetjen që Tilmani për fjalët dhe mbështetjen e drejtë për drejtë që Tilmani na jep, një prej politikanëve më të rëndësishëm fakt në Gjermani dhe sigurisht një politikan me peshë, i sapo zgjedhur në fakt prej 6 muajsh në kryet forumit rinor të CDU-s gjermane, siç e tha dhe vet, forumit rinor më të madh në Europë, por edhe më gjerë. Tani kam kënaqësinë që fjalën t'ia kaloj zotit Lulzim Basha, kryeministri i ardhshëm, i cili do të bashkëbisedoj sot me ne për temat kryesore që shqetësojnë të rinjt sot, por mbi gjitha dhe për një problem që është i ditëve të fundit dhe që pritet ndodhë javën tjetër. Së shpejti, brenda pak ditësh, qeveria pritet kaloj ligjin për rinin, pas një digjes publike, pas një konsult në komision e ligjeve, një ligj që në fakt vendos në diktat rreth 650.000 të rinjt në Shqipëri, kontrolon 100% në nivel kombëtar dhe lokal të gjithë organizatat rinore, dhe që nuk ka në fokusin e ti as një prioritet të rinve, as ulljen e papunësis, as ulljen e tarifave të universitetit, as financimin e projekteve dhe startupeve rinore, dhe as një definim të buxhetit për rinin. Këtë ligj jam i bindur që në moment në parë që nëse kjo qeveri vendos të kaloj dhe të bëjë dhe këtë çmenduri, me Lulzim Bashën kryeministër së bashku me ligjin e arsimit lartë, do tjetë ligji i parë që do të rëzohet nga mazhoranca e drejtuar nga Partia Demokratike, e cila do të vi me një propozim të ri, një propozim që do të vi nga ju. Tani fjalën e ka kryeministri i ardhshëm zoti Lulzim Basha. Faleminderit. Faleminderit. Të dashur
të rinjë të reja. Është me të vërtet një emocion i madh që të ritakohemi përsëri. E imagjinoni kur kryetari i Rinis Kristian Demokratë Gjermane ju falenderon që keni qenë crown team në protesta, në demonstrata, do jeni crown team dhe në crown ton. Fjalet e mia për t'ju shprej mirënjohjen për sakrificën e jashtëzakonshme, për përkushtimin tuaj për demokraci dhe për liri në këtë betejë që kemi nisur dhe që do ta çojmë deri në fund me një fitore për çdo shqiptar, nuk mjaftojnë. Por më lërni që ju them që jam kaq i kënaqur sa qeni ju të gjithë bashkë që jemi këtu dhe 10 herë më shumë për këtë mundësi të parë sot, këtë të njëjtën mbrëmje, e cila nis shënon edhe nisjen e turit tim kombëtar për Rinin, i cili do të shtrihet anë mban vendit. Dhe që këtë ta bëjmë, këtë nisje ta bëjmë në një prani kaq të shquar të nderuar, me miq tan nga Gjermania, me kryetarin e forumit rinor e Junge Union, bashkimit rinor të partisë tonë si motor, partisë më të madhe politike në Europë, fuqisë më të madhe politike të Partisë Popullore Europiane, partisë e kancelares Merkel, Kristian Demokratëve Gjerman, Tilman Kuban, me delegacionin që e shoqëron, me deputetet e Niedersachsen, me dy kryetarët e bashkive, të gjithë antarë të Junge Union, të gjithë pra antarë të forumit rinor të Kristian Demokratëve Gjerman. Të falenderoj për këtë mundësi mikun tonë për ershëm, fondacionin Konrad Adenauer dhe drejtusin e sajt Tobias Rüttershoff. Dhe forumi rinor të Partisë Demokratike, kryetarin Belind Kliçin. Por miqtë e mi, nuk e nisi me një këmbë të mbarë, e nisi me dy këmbë mbara, sepse kemi këtu edhe kryetarin e forumit rinor të LDK-s, partisë tonë si motër. Fidanin, të cili dua t'i uroj shumë suksese në parlamentin e ri të Kosovës, ku LDK-ja bashkë me vetëvendosjen pritet t'i japin Kosovës një qeverisje të re, një frymarrje të re, kur Rinia kosovare do të ketë një rol të padiskutueshëm për të çuar përpara reformat për ta kthyer edhe Kosovën në një vend evropian me perspektivë evropiane për gjithë qytetarët e në veçanti për Rinin. Por le mos harrojmë ta përgëzojmë për fitoren dhe t'i themi hiqe këmbën zvarr. Përvoja e LDK-s është një përvojë pozitive, po në fakt gjithë përvoja e Kosovës është një përvojë pozitive. Shikoni, jemi një njëti komp në dy shtetet ndryshme dhe në njërin prej këtyre dy shteteve që është dhe më i riu, brenda një kohe fare të shkurtër vendoset shkohet në zgjedhjet parakoshme, organizohen këto zgjedhjet parakoshme, zhvillohen në mënyrën më europiane, ka një rotacion normal politik të pushtetit. Kjo tregon se ne shqiptarëve nuk na mungon asgjë. Nuk është faj i shqiptarve, është kusuri i shqiptarve. Është kusuri një qeverie që nuk ka lënë askënd më shumë në baltë se sa ju rinin e këti vendi. Në tërë dështimet e kësaj qeverie dhe këti kryeministri, dështimi më i madh është dështimi me Rinin, e cila po rritet në një vend pa mundësi, pa punësim, pa perspektiv, me rrogat ulta minimale, me kosto maksimale të jetës dhe të studimeve të arsimimit, në një vend me një klim të shkatruar për kompanit, për biznesin, për ekonomin, në një vend ku për fat keq fjala e parë dhe kërkesa e parë e shërbicës rinisë të largohen nga vendi tyre. Nuk ka pse tjetë kështu. Dhe nuk do tjetë kështu për shumë gjatë. Sepse ky vend
e ka të gjithë potencialin për të krijuar mjaftueshëm mirëqenie, punësim, mundësi për gjithë shqiptarët e në veçanti për rinin. Duke bër të mundur disa gjëra të thjeshta, por esenciale për një bashkëtesë europiane, barazim para ligjit, mundësi për gjithë qytetarët, jo vetëm për një grusht privilegjuarisht, një klim të mirë për kompanit, për biznesin, për investitorët e huaj, që të investojnë dhe të kryojnë vende pune, një reform të thellë dhe të vërtet në arsim, ku në qendër tjetë studenti, tjetë nëzënsi, dhe ardhme ati. Na duhet një qeveri që ka vizionin dhe pasionin për të vënë rinin e vendit vetë, për të vënë ju të parët, dhe jo interesat e ngushta të pushtetit, interesat e ngushta të një grupi njerëzish të cilët e kanë tradhtuar interesin e përgjithshëm të qytetarëve shqiptar. Ne kemi këtë vizion. Ne kemi treguar se kemi këtë forcë, këtë fuqi dhe këtë pasion për gjithë vendin e në veçanti për rinin. Megjithatë, sot në praninë e miqve të nderuar teksanis, këtë tur bashkëbisedimi, duan rrethpart ju dëgjoj. E të përfitoj duke ju dëgjuar ju, shpresat tuaja, sfidat tuaja, betejat tuaja, vështirësit tuaja, aspiratat tuaja për nesër. E të ju siguroj se këtë bashkëbisedim, jo vetëm do të dëgjoj zërin tuaj, jo vetëm do të marrë fuqi mendimi juaj, por ju do të jeni bashkëkuftar në rrugtimin ton, së pari, drejt zgjedhjeve dhe një qeverie të dalë nga vota e qytetarëve, dhe së dyti, në bërjen realitet të çdo zotimi, dhe zotimi ynë kryesor është ta kthejmë shpresën në Shqipëri, t'ja kthejmë shpresën shqiptarëve, t'ju kthejmë shpresën rinis, pikrisht përmes një qeverie që punon për njerëzit, sepse del nga vota njerëzve, pikrisht përmes një klime biznesi që bën të mundur që çdo biznes, pavarësisht nga lidhjet apo jo me pushtetin, të ketë mundësin të konkurojë me dinjitet, dhe investitorët e huaj ta gjejnë veten e të vinë të derdhin kapitalin dhe njohuritë e tyre dhe teknologjinë e tyre dhe të krijojnë vende pune në vend që të largohen, pra përmes një Shqipërie e cila ju bën ju të zgjidhni të qëndroni në vendin tonë të mrekullueshëm që ka një potencial të jashtëzakonshëm, dhe mbi të gjitha që këtë potencial të jashtëzakonshëm së bashku ta bëm shumë shpejt realitet. Realitet për gjithë se cilin prej jush. Realitet për gjithë rinin shqiptare. Realitet për çdo shqiptar e çdo shqiptare të ndershëm. Për ta bërë vendin ton edhe një herë vendin ku gjithë se cili të ndihet në shtëpinë e tij. Ju faleminderit. Atëherë, kushdo që dëshiron të marrë fjallën, mjafton ta kërkoj fjallën. I nderuar Zoti Basho, i nderuar Zoti Berin Këlliqi, i nderuar Zoti Tilman Kuban, të nderuar miqë Gjerman, i nderuar Zoti Rekaliu, i nderuar Zoti Tobias Rudershoff. Si fillim duhet ju falenderoj për mundësin që përna jepni në të rinve, që ato problematika që ne i flasim dhe diskutojmë për ditë me njëri tjetrin, tani më të ngrem në një tjetër nivel, dhe të jem pjesë e alternativës qeverisëse që Partia Demokratike do të ofrojë në zgjedhjet e ardhshme. Për ne shqiptare problemi më i prekshëm dhe më i ndjeshëm është çështja e eksodit masiv të rinve. Në çdo mjedis publik, sidomos vitit e fundit, dëgjohet rëndom shpreha këtu nuk jetohet më. Duke sikur për bashkëmoshtarët e mi ka vetëm një shteg, ai i emigrimit në përvendet e Evropës. Tani pyetja ime konkrete qëndron këtu. A ka Partia Demokratike një plan konkret, jo vetëm për ndalimin e kësaj hemorragjie të largimit të rinve, por edhe për rikthimin e të rinve të mirë arsimuar që janë në përvendet e Evropës? Faleminderit.
Përshëndetje të gjithëve. Përshëndes vlezrit tanë që kanë ardhur nga Kosova. Përshëndes miqtë tanë që kanë ardhur nga Gjermania. Përshëndetje i nderuar kryeministri i ardhshëm zoti Lulzim Basha. Unë quhem Getjan Gjonaj dhe ju uroj mirë se ardhe në vendin tim, por para se të bëj një pyetje, me lejoni të bëj një parantezë. Ju po vini në vendin ku sot gjithçka ka marrë për keq. Që nga 2011 në Shqipëri, kur është bërë censusi i fundit të regjistrimit popullsisë në Shqipëri, ka 600.000 shqiptarë më pak. Dhe nuk po flas për ato shqiptarë të cilët kanë ardhur në vendet tuaja, po flas për ato shqiptarë që nuk janë më fare. Në më thënë, në Shqipëri lindin më pak edhe vdesin më shumë. Kjo, për mendimin tim, ka vetëm një shkak dhe është mungesa e shpresës. Në Shqipërinë e të rinjve na kanë vrarë shpresën sepse na kanë dhënë për modele për të ndjekur njerëz trafikant, njerëz që merren me drogë, madje na e kanë sjellë, na e kanë bërë dhe kryetar bashkie dhe deputet. Por ne jemi vendi ku shqiptarët që emigrojnë nëpër vendet e Evropës, në çdo vend ku shkojnë janë shqiptarë të suksesshëm. Madje ne jemi vendi i cili ka edhe një shejt, siç është Nën Tereza, dhe jemi një vend me perspektivë. Brezi im është i brezi lindur në vitet e ndryshimit të madh, ato që tha Belindi, ku baballarët tanë u ngritën dhe e përndoqën përfundimisht komunizmin e Enver Hoxhës. Dhe ne kemi lindur me një ëndër të madhe ta bëjmë Shqipërinë si gjithë Evropa. Unë kam vetëm një kërkesë dhe kam shumë të fortë një këtë kërkesë për programin e nesërm të Partisë Demokratike, pavarësisht gjithë problematikave që do të diskutojmë bashkërisht. Unë dua që nesër në çdo gjimnaz Shqipërisë mos fillojë mësimi pa u kënduar himni kombëtar. Se sot pash një lajm televizor ku disa gjimnazistë rrjeshin me thika me njëri tjetrin dhe ishte një turp. Faleminderit. Përshëndetje gjithëve. Jam Arbër Kola. Përshëndetje zoti Basha. Përshëndetje kryetari i forumit të rinor të LDK-s. Përshëndetje miqtan nga Gjermania. I kemi cekur disa herë problemet e rinis, problemet e popullsis, problemet e arsimit, problemet e mjekësis. Ne, Shqipëria ka shumë probleme, por ka ama një potencial goxhat madhë. Po ne kemi një problem. Problemi më madhë është se i gjithë sistemi ka një kolaps. Është një kolaps shoqëror, i gjithë sistemi. Nuk dua të merrem me këto probleme që ndodhen në Shqipëri, por marrë shkas nga kryetari forumit të LDK-s që ndodhet këtu, të kaloj tek një problem tjetër, ku na lidh drejt për drejt me Kosovën. Para disa kohësh kryeministri jon firmosi një marrëveshje, një mini Schengen me Aleksandar Vučić, me një pasardhës të Miloševićit, edhe të cilët nuk kanë kërkuar falje për shkak të genocidit që kanë shkaktuar në Kosovë dhe në vendet e tjera. Dua të di ju, Gjermania, çfarë pozicioni keni mbajtur për marrëveshjen e mini Schengenit, ku Kosova nuk ka qenë bërë pjesë, ku ka një mungesë të theksuar të komunitetit me të komunikimit me komunitetet dhe OJÇ-t apo organizatat e ndryshme, dhe që ju mos gaboj jeni në 10-shën e parë që e keni njohur Kosovën si shtet. Dua të di çfarë qëndrimi, çfarë gjykimi keni ju për sa i përket kësaj marrëveshje. Faleminderit. Përshëndetje zoti Basha, përshëndetje gjithë.
Pyetja ime është çik më drejt për drejt. Në 2017-ën me vendosjen e Gramoz Ruçit në krye të parlamentit, ju premtuat një gjë para gjithë popullit shqiptar, që do ndërmerrnit një reformë për dekomunistizimin e administratës publike. Me mbështetjen e CDU-s dhe KAS-it që janë miq tan, e ndryshme nga Gjermania është sepse dhe ata e kanë denazistizimin, është se ata kanë thjesht për çështjen e simboleve, kurse tek ne akoma ka njerëz që kanë punuar si oficer në regjimin komunist dhe akoma janë në administratën publike, dhe jo vetëm parlament. A mendoni akoma se do jetë pjesë e programit qeverisjes Partisë Demokratike kur ju tjeni kryeministër? Përshëndetje të gjithëve, përshëndetje kryetar Basha, përshëndetje kryetari i Forumit Trinor të Partisë Demokratike, përshëndetje të gjithë miqve tanë gjerman që kanë ardhur dhe miqve nga Kosova. Mendoj se një nga problemet kryesore që kanë shqetësuar të rinjtë përgjatë kësaj periudhe dhe ka qenë një problem i cili është evidentuar gjithmonë, por ndoshta nuk janë dhënë rrugët dhe zgjidhjet e duhura, është problemi i papunësisë së të rinjve në Shqipëri. Po të merremi statistikisht me këtë problem, do të dalim në përfundimin se 3 në 5 të rinj ose nuk kanë mundësi të punësohen, ose puna që ata bëjnë është e pamjaftueshme për të nxjerrur nga situata ekonomike familjare në të cilën gjenden. 110.000 të rinj janë larguar nga Shqipëria, 79% e këtyre të rinjve nuk duan që të kthehen më dhe duan që të largohen nga vendi jonë, pasi këtu nuk arrin të gjejnë shpresë dhe nuk arrin që të kenë mundësi të punësohen, qoftë në profesionet e tyre, qoftë edhe në profesionet e tjera, thjesht të kenë mundësi të çojnë një rrogë në familjen e tyre. Dhe njëkohësisht, nëse neve do bazohemi në të dhënat e instatit, neve duhet të marrim parasysh që ekonomia shqiptare është kryesisht e bazuar në biznesin e vogël. Bizneset dhe supermarketet, të cilat kanë 1 deri në 4 punonjës, japin rreth 35% të pagave, bazuar në rang vendi. Ndërmarrjet, të cilat kanë 5 deri në 49 punonjës, japin rreth 34% të këtyre pagave, dhe ndërmarrjet të cilat kanë mbi 50 punonjës përbëjnë vetëm 1.1% të pagave të cilat japin në rang vendi. Pra, bazuar në këto statistika, mendoj dhe kam përshtypjen që biznesi i vogël është promotori kryesor dhe është një nga çelësat dhe themelët kryesore në të cilat neve duhet mbështetemi. Pikë së pari të japim dorën biznesit vogël, dhe për këtë duhet kalojmë propozimin e parë që neve gjithë së bashku kemi menduar në një platformë për punësimin e të rinjve që do të ishte kryesore dhe njëkohësisht si bashkangjiti programit ekonomik dhe programit qeverisës Partisë Demokratike, që do të ishte rivendosja e taksës 6 në masën 9% dhe vendosja e TVSH-s në masën 15%. Domethënë, në rast se neve vendosim dhe që nën kupton pjesën që rritja e pragut të TVSH-s për bizneset e vogla do të jepte mundësi që çdo biznes të kishte mundësinë të punësonte edhe më tepër dhe të synonte drejt rritjes së tij, të mos qëndronte më nga 1 deri në 4 të punësuar. Rritja e pragut të TVSH-s do të sillte këtyre bizneseve frymarrje dhe lehtësi, dhe nuk do kishte më nevojë që neve në një farë mënyrë do zhduknim dhe informalitetin në këtë lloj mënyre, pasi çdo biznes do kishte mundësinë që të deklaronte siç duhet të ardhurat e vet dhe të dilte mundësia të kishte edhe shpenzimet dhe të kishte mundësin, do më thënë, dhe të mbante më tepër punonjës se sa jemi sot. Pas kësaj, mendoj gjithashtu që lehtësit fiskale që mund t'ju bëheshin bizneseve të cilët promovojnë dhe sjellin e gjirin e tyre të rinj, do të ishte një hap tepër i rëndësishëm dhe cilësor, mendoj, dhe lehtësi fiskale nuk kuptoj pjesën, do më thënë, në qofë se një biznes, për shumë, punëson në masën 10 të rinj, dhe në momentin që ka 50 punonjës, do të ishte mirë që dhe këtij biznesi t'i jepë mundësia dhe t'i kishte mundësinë, domethënë, që të trajtojë ndryshe në sistemin e taksimit dhe t'i ulë 15% të TVSH-s në një masë tjetër. Njëkohësisht, mendoj gjithashtu që promovimi i të rinjve me aftësi ndryshe, për të mos thënë të rinj me aftësi të kufizuar, të vendosë një kuotë në masën 10% për ato kompani të cilat kanë mbi 60 punonjës, që një 10% ta kenë për këta të rinj, që të kenë mundësinë edhe këta të promovohen natyrisht edhe të kenë mundësinë që të jenë pjesë integruese e shoqërisë tonë, pasi kanë një numër të konsiderueshëm.
pasi ka një pjesë të konsiderueshëm të rinjës të cilët nuk i gjenë mundësit e tyre dhe do t'ishtë të mendoj një hap të për i rëndësishëm. Gjithashtu, duat shtoj pjesën që mendoj se financimi start-upeve më të mira deri në një masë të caktuar do t'ishtë gjë shumë pozitive, sepse do t'inziste të rinjë dhe individet që t'kishin mundësi, sidomos si përmarësit e rinjë, do kryonim si përmarës të rinjë dhe njërës të cilët do kishim më tepër mundësit i afroheshim botës biznesit, do kishim njërës të cilët bazuar dhe në teknologjinë e informacionit do silnin më tepër mundësit dhe zhvillim jo vetëm për vëndin tonë, por mund të hapni dhe platforma nga më të ndryshme online, si që janë shëmbuj dhe Save the Children që ka njësu si një platformë online, duke zhvilluar kurse online dhe në këtë loj mënyrë ata janë hapur dhe janë bërë një brand bar botëror tani dhe numërojnë një numër të pafundëm të rinjë që kanë filluar fillimisht si vullnetarë dhe më pas kanë kaluar në të paguar dhe duke pasur mundësinë që të promovohen dhe ata në të ardhmen e tyre. Ideja ime kryesore është që Partia Demokratike dhe programi i Partisë Demokratike është të mos them më të, duke qenë vetëm është natyrisht më i miri, por edhe po ta marrim në një mënyrë duke e krahasuar me vitet paraardhëse në të cilat janë ndërtuar programe, mendoj se është praktikisht më i miri dhe mendoj se ne, duke u bazuar në katër shtylla kryesore që ta të bazohemi tek individi i fortë, tek sipërmarrja e lirë, tek zhdukja e monopoleve, oligopoleve dhe pacja mundësi që ky treg i lirë të funksionojë për qytetarin, njëkohësisht edhe individi të vendoset në qendër dhe shteti të jetë përkrahës i tij në iniciativat që ai merr, do të sillte jo vetëm reduktimin e papunësisë së të rinjve, por do sillte edhe të rinjtë të cilët do të ishin më tepër të fokusuar për të ndërtuar të ardhmen e tyre në vendin e tyre sesa të largoheshin nga Shqipëria. Faleminderit. Përshëndetje të gjithëve. Unë jam Barbara Doda. Tom Leoni Tullem, se kam bajtë sa shënime dhe dua t'i ledzoj. Zoti Basha, në fakt, programin tuaj të rini se kam ledzuar edhe studuar majtë sa kam mundur. Për pjesën më të madhe jam dakord, kështu që do të them atë që nuk jam dakord. Unë nuk jam dakord dhe nuk qëndroj për edukimin e lartë falas, në fakt. Edhe si parti e djathë në parim, unë nuk mendoj që edukimi duhet jetë falas, sepse pas 18 vjeç, se cili ka mundësin dhe të drejten për të punuar. Problemin isë këtu, të ke drejta për të punuar, sepse sistemet tonat shkollimit, në fakt nuk ofrojnë një sistem motivimi, nuk ofrojnë internshipe, fellowships, trainships, workshops, nuk ofrojnë fundings për startups, ma dhe janë një pjesë shumë e madhe shqiptarve dhe kosovarve kam takuar në për konferencat që zhvillohen jashtë vendit apo në platformat e ndryshme për rinin, të cilët kanë krijuar startupe apo bazuar në inteligjencën artificiale të cilën ne si shtet nuk po e financojmë. Dhe për duke mos pasur një platformë të rinjsh, ne kemi tashmë platforma vetëm politike, por të rinë nuk ka nevoj vetëm për platformë politike, ka nevoj për platforma teknologjike e mëtej. Belindi përmendi climate change, për cilën unë jam shumë dakord, edhe pse unë besoj se më parim është pak vështirë të flasësh për climate change kur ti nuk ke një stable economy. Ne për momentin ekonomia jonë nuk është aty ku duhet jetë. Pastaj duke mos qenë pjesë e bashkimit evropian, edhe pse gjeografikisht ne jemi pjesë e Europës, na bën të mos jemi europian në fund ditës, sepse ne si student në Europë paguajmë shumë më tepër se sa do paguante një moshatarim që vjen nga Italia, Spanja apo të tjerë. Gjithashtu edhe kur vjen për vendet e punës në Europë, është shumë e vështirë për ne për t'i gjetur ato. Sepse unë si arkitektën profesion, e di që miqtë e mi gjerman do pranonin më partë punësonin një italian, një dikë nga Polonia e tjere tjere, se sa një shqiptar, kur për ne bëhet vështirësia jo vetëm tek puna, por edhe tek marrja një vize pune. Për sistemin studentor, duhet them edhe për pjesën e bursave, scholarships, që janë absolutisht një nevojshmëri, sidomos për një vend që synon bashkimin Europian, njësoj si exchange programs, me që kemi edhe kryetarin e forumit Kosovës, si që dini edhe marrëdhëniet brenda Universitetit Tiranës apo Universiteteve të Shqipërisë dhe atyre të Kosovës janë shumë pakta, ashtu edhe si exchange programs që mungojnë në mas, njëkosisht mungojnë edhe exchange programs mes vendeve të bashkimit Europian dhe Shqipërisë, pavarësi se ne jemi shumë prirur të shkojmë drejt vendeve të bashkimit Europian,
të rinjtë e bashkimit Europian me të drejt nuk janë prirur të vinë drejt Shqipëris. Unë mendoj se këto janë disa nga, pak të në kjo është ideja ime, për saj përket disa ndryshimeve që mund bëhen të kësaj përket rinis, dhe nis me edukimin. Nis me edukimin dhe unë jam dakord të paguaj jo 200.000 lek, po dhe më tepër, për sa kohë që unë marr një edukim mirë, kam një të ardhmë mirë që më vjen po nga ky edukim, kam një punësim po aq të mirë, dhe atëherë unë mund paguaj çdo lloj takse që ky vend vë, si qytetar e vendit. Faleminderit. Duke qenë se kam pak si shumë kohë që e kërkoj, po e mbaj vetë njëherë, pasi ta kaloj edhe këtej djathtas kush ka dëshirë. Përshëndetje të gjithëve, unë jam Clarisa Rëgjvelaj, jam studente e Universitetit të Mjekësisë. Në fakt, si fillim unë doja t'ju falenderoja ju, kryetari Basha, që jeni kthyer në një mik për çdo të ri që vjen në derën e selisë Partisë Demokratike, por dhe për çdo student, kudo që ndollet, sepse kjo nuk është takimi i parë që ju bëni me ne studentët për t'na dëgjuar dhe për t'na dhënë zgjidhje për problematikat tona. Ju falenderojmë dhe ju që gjeni kohën dhe gjeni mundësinë që t'na jepni zgjidhje. Unë kam ndjekur shpesh platforma të përgatitura si nga ju, si nga specialistët tjerë të Partisë Demokratike, dhe më ka pëlqyer shumë e gjithë platforma si për arsimin, apo ajo për ligjin e rinis që Belindi e ceku pak më përpara, por një mangësi që unë kam vënë re dhe do doja ta parashtroja këtu para jush, është mungesa e kërkimit shkencor në Shqipëri. Në platformën për arsimin e lartë, se s'bën duhet të shtohet një pikë e tillë, pasi rezulton që Shqipëria, pra vendi ynë, është një vend me zero kërkim shkencor. Sado që tu të dalin studentë të mirë, studentë të përgatitur, sado që ne të bëjmë maksimumin ton, kur nuk mund të jemi specialistë të duhur në vendin ton. Pra jemi të detyruar të largohemi diku jashtë shtetit për të bërë një doktoraturë më të mirë, për të bërë një master më të mirë, për të bërë një kërkim shkencor. Pse jo këtë mundësi ta kemi brenda vendit ton, përderisa kemi mjaftueshëm pedagog të përgatitur, nuk na mungojnë as resurset, asgjë tjetër, na mungon ai fondi, ai buxheti i duhur që duhet të përcaktohet në buxhetin e shtetit, t'i kaloj arsimit dhe të jemi edhe ne në të njëjtin nivel me bashkëpunëtarët tan kudo nëpër Europë. Faleminderit. Përshëndetje të gjithëve. Duke qenë se gjithçka që unë do them i drejtohet delegacionit gjerman, do më lejoni që unë të drejtohem me një gjuhë që ato direkt më kuptojnë. First of all, I would say welcome to our wonderful country. As you can see, here you can find the wonderful youth too. Youth with passion, with energy and determination to make this country a better place to live. Of course, we have a lot to learn from you, but you can be sure that we have plenty of things that we can share with you. Best way to share experiences, ideas, energies is to work with each other. So I think in that moment we can start a project to work together. What I mean, at every election that are going to be held, like in Germany, like in Albania, we help each other. For example, in the next elections that are going to be held in Albania, you can send a group of you that during all the time of the campaign, they stay here and help us. And the same we can do for you. At the next campaign, at the next campaign that is going to be held in Germany, a group of us can come there and help you. And this is going to be really fruitful because we are going to send to each other our best. So they are not going to be just young guys and girls that stay around, but they are going to be young guys and girls that push forward, push to make things better. Fight the fighter. Here in Albania, if we ask someone, if you know somebody, if he hasn't worked with him, he says, no, I don't know him. Maybe I know that guy here for years, but I haven't worked with him, then I say, I don't know him. So I suggest that it's better for us
to work together so know each other together. Trust me, our connections are going to be really stronger. Thank you. Përshëndetje, jam Marin Shpata nga Gjimnazi Turgut Ozal. Mendoj se një problem me cilin studentët dhe maturantët e gjimnazeve përballen vit pas viti është pranimi në universitete dhe ligji për arsimin e lartë. Dhe jam shumë kurios të di se si ju mendoni të jepni një lehtësim të drejta të thellë problematikës që kanë me konkurencën dhe pjesës aktuale dhe meritokratike të studentëve që synojnë të studiojnë në Shqipëri. Faleminderit. Ju faleminderit. Unë quhem Ndriçim Ekmeti. Falenderoj së pari Belindin për ftesën që më bëri për të qenë i pranishëm, gjithashtu miqtë tanë nga Gjermania dhe zotin Basha që është pjesëmarrës. Sigurisht kam punuar së bashku me disa student, disa i kam ish student dhe është kënaqësi që ishon në Forumin Rinor të Partisë Demokratike. Disa ishën nxënës dhe studentë të mi. Gjithashtu kam punuar modestisht duke mbështetur Forumin Rinor për çështjet që ata kanë pas nevojë në lidhje me arsimin e lartë dhe duke i marrë leje zotit Basha, duhet të ktheja disa pyetje që adresuan këtu vajzat apo edhe djali i Turgut Ozalit. Dhe bashkautori platformës së arsimit. Është detyrim, faleminderit. Edhe djalit në Turgut Ozal, me qënëse unë kam qënë dhe mësus dikur atje, do t'i kthej një përgjigje. Tani, u tha këtu që të ne jemi ashtu si shta miku i nga Gjermania, nuk bëjmë populizëm. E kemi diskutuar gjëre gjatë me kryetarin dhe kemi thënë, më miru mbasim një vit mandat se sa të premtojmë arsim falas. Ne nuk premtojmë arsim falas. Absolutisht. Nuk premtojmë në asnjë minutë arsim falas, sepse e premtoj ai tjetri shëndetësim falas dhe e pam se ku doli. Ama ne kemi premtuar ashtu si shtatë juve, që do të mbështesim të gjithat atë rinjë, të cilët janë në pamundësi ekonomike. Partia Demokratike e thot hapur dhe nuk bën politik në këtë rast. Ne kemi parësor interesin e të rinjëve dhe arsimin shtetëror. Ne mbështesim në mënyrë absolute arsimin privat. Ne e shohim atë si një alternativë, por ne duhet të punojmë për ata të cilët nuk kanë mundësi, për ato shtresa që janë të disfavorizuara, për ata të rinë sot që rinë për shkak se zotnia e tij u kujtua një muaj para të vë mesataren, për shkak të atij ligjit të arsimit të lartë, nga i cili rrjedhin gjithë të këqijat që kemi sot. U tha për kërkimin shkencor dhe ne pash kemi rënë dakord në një tryez me kryetarin që do t'i japim jo pak, po 1% të GDP-s, jo të buxhetit që ka Ministria e Arsimit, po të GDP-s që ne do të bashkëpunojmë, sepse ne nuk mund të marrim dot parë nga shteti. Por ashtu siç thot vajza, ne duhet të bëjmë projekte shumë të mira për të fituar edhe në Bashkimin Evropian, projekte së bashku me Kosovën dhe Republikën e Maqedonisë së Veriut, për të fituar si konsorcium për problemet që ka Ballkani sot. Dhe ne kemi shumë probleme. Ne kemi probleme që vijnë nga keq ushqimi i fëmijëve. Ne flasim këtu për arsimin, por ne kemi me 10 fëmijë që vënë pa ngrën bukë, pa ngrën mëngjes, që hanë një herë në ditë. Si ka mundësi që në mes të Tiranës të ketë 30% të nxënësve të cilët të hanë vetëm një herë në ditë? Dhe kjo është bërë ditur nga gazetat. Gentiani tha me të drejtë, a mundet ne që të këndojnë hymnin kombëtar? Po mërë zotri, po. Po kur e ke barkun plot, se po e patë barkun bosh, nuk e ke mendje për asgjë. Dhe kjo po shfrytëzohet sot. Unë jam i sigurt që ka një platformë që rinin talente në padituri këto 6 vjet. Ka një platformë të hapur për shpopullimin. Ka një platformë antikombëtare. Ku i ka zoti Rama marrveshjet e përbashkëta për arsimin? Ku çante zonja Nikolla? Ku janë sot? Pse nuk foli një fjalë zoti Rama në Greqi për diasporën që ka 6 vjet pa u dhënë libra për të mësuar gjuhën shqipe? Gjuhën shqipe, a betare? Kaq vështirë kishte ky zot një aty hipte? Ja ku është nga Kosova. Let na thot, na klasa e parë deri në 9. A jepen librat falas? Po. A janë shtet më i fuqishëm këta apo ne? A janë këta shtet që kanë burime ekonomike më të mëdha apo jemi ne? Jo, më zotri, jemi ne. Dhe ne duhet të dalim zot këtij vendi. Dhe ne nuk mund t'i dalim zot këtij vendi pa përkrahur juve.
Sepse ne dim që ju dini më shumë se ne. Ju dini madje më shumë se mua. Ju keni aftësi më shumë se mua. Ju dini më shumë gjutë uaja. Ju e një më të shkathën në teknologjinë e informacionit. Ju kërkoni vetëm një gjë. T'ju mbështesin. T'ju mbështesin, t'ju motivojnë, dhe pasaj ju i gjeni rrugët tuaja në të mirën tuaj, të familjes tuaj, dhe në të ardhmen e këti vëndi që une besoj plotësisht, që vetëm e ardhin e Partisë Demokratike, me një platformë të qartë, me një program të cilin ne kemi të detajuar na fillimi në fund, të buxhetuar madje që sot, që vitin e parë, ne nuk premtojmë, thasë se mund të tallemi dhe themi që vitin e parë ne bëjmë 5% arsimi. Jo, ne nuk e bëjmë 5% arsimi, por ne e bëjmë universitet që vitin e parë, madje që 2 muajt e parë, me një ligj arsimi që tani e kemi të draftuar, me një ligj të rinis që mund të draftojmë së bashku dhe së shpeti, dhe me një zbatim me njerës të cilët duan vëndin, janë profesionalisht të aftë dhe së fundi kanë edhe integritetin e tyre moral dhe teknik. Ju falenderoj dhe... besoj se ne tani do të shihemi shumë shpesh sepse jemi gati për zgjedhjet parakoshme. Ju falenderit. Përshëndetje gjithëve. Përshëndetje miqve nga Gjermania, vendi më demokratik në Europë. Përshëndetje mikut nga Kosova, një vend më demokratik se ky i jini. Pyetja ime është sa e qartë dhe koncize dhe si çdo qytetar tjetër, unë quhem Yunus Reme dhe jam student i shkencave politike, studoj në shtetin Tiranë. Pyetja ime është a do ketë protestat në vazhdim deri në rënimin e qeverisë kriminale Rama, e cila është tepër e inkriminuar dhe tashmë e ka treguar farën e saj që ka mbjedhë dhe fara saj është vetëm krimi, vuajtja, varfëria, papunësia dhe gjithë këto probleme që po diskutojmë këtu. Rënja dhe thelbi, si të thuash, kanceri i gjithë problemit është Edi Rama dhe qeveria kriminale. Përshëndetje Zoti Basha, përshëndetje Belind, përshëndetje vllai jon nga Kosova, përshëndetje miq gjerman. Unë kisha një kërkesë drejtuar direkt te Zotit Basha dhe Belindit bashkë me Lisandin dhe kryesisë forumit. Protesta studentore, le të themi, shtroi trasën e opozitës që të rënon të këtë qeveri pasi 80% të qeverisë e dërëzua me 26 djetor të vitit 2018. Por, diçka që më vretë, sëpse në duhet fillojmë të shojmë ndryshimin nga vetja, është, le themi, auditi jo i mjaftueshëm përsa i përket meritokracisë në pjesën tonë të trinjve, për shumë në grupin rinor universitar demokratë. Sepse duat ju theksoj që nëse duam të ndryshojmë këtë sistem, duhet të futemi në brendësitë saj dhe brenda një muaj kemi zgjedhje për këshilla studentore, të cilat janë shumë të rëndësishme dhe duhet i fitojmë ato me çdo kusht. Por duhet ndërhyjmë direkt në strukturat e këtij grupimi për ta forcuar sa më shumë dhe ta bëjmë sa më të lehtë fitoren tonë që brenda 3 javë do të bëjnë edhe këtë zgjedhje. Përshëndetje të gjithve. Falënderime e mirënjohje shkojnë për gjithë ju të pranishmit në këtë sallë, në këtë takim të Partisë Demokratike, në veçanti ju misafirët tonë gjerman, miku jon kosovar, kryeministri i jashtëm jon i Zoti Lulzim Basha. Një njeri me vizion, një njeri perëndimor, një njeri krejtësisht europian i cili e ka treguar më së miri vlerat e tij që kur ka ardhur në radhët e Partisë Demokratike. Në vitin 2004, mos gaboj, dhe ka qenë deputet dhe ka drejtuar një nga ministrit më të rëndësishme dhe ka qenë më i suksesshëm i cili ka dhënë provë. Dhe përshëndetje ju, kryetari i forumit rinor Joni, Zoti Belin Kliqi, një zotni djalë. Një zotni djalë siç e ritheksoj dhe një vlerë shtuar në Partinë Demokratike. Në fakt, unë nuk kam shumë pyetje, ose më mirë më thënë nuk kam fare, thjesht kisha pyetjen
që ta kthejmë pak i fije në formë shakaj, a kupto? Dhe shtroj pyetjen e shokut tim që foli pak para, thjesht kërkojmë protesta ku pasaj pauze pak të gjatë, nuk do të harrojmë që për muaj të tërë protestuam, për muaj të tërë luftuam, ama për demokracinë e merituar. Që do vinë shumë shpejt. Kërkoj thjesht protesta, nuk po ndërhyjnë punët më të thella të Partisë Demokratike, si që janë politikat fiskale dhe atat e jashtme. Prandaj, dua të them të vazhdoj që unë jam Florian Ameri, nga Lezhë. Vi nga një familje krejtësisht e djathtë që nga viti 1991 që është themeluar kjo forcë politike. Dhe ju betohem këtu para jush që para Zot dhe unë do të djeg gjurmët e tyre gjithmonë në luftën për demokraci. Unë sapo kam mbaruar gjimnazin, kam endur rrugëve të Europës, si i pashpres kur shoh që njerëzit, shok, bashkëmoshatarët e mi, me mesatare 9.5, nuk kanë mundur që ta vazhdojnë. Jo më ta vazhdoj unë me mesataren 7 apo 8, bje fjalla. Sidomos me këtë sistem të kalbur, që do të alargoj me çdo mënyrë të mundshme. Ndjes, kërkoj ndjes që ndoshta u zgjata shumë, pasi këtu janë shumë dhe do marrin dhe tjerë fjallën. Nuk kam që thëmë tjetër, veç suksese dhe fitore që së bashku. Rof Partia Demokratike! Përshëndetje, unë që e Meden Kolçinaku, jam studenti inxhinieri softuerike në një universitet privat dhe propozimi im për ju për platformën e Partisë Demokratike në lidhje me punësimin e të rinjve do të ishte ky: që në çdo universitet shtetëror dhe privat të Shqipërisë të bëhet e mundur hapja një zyre punësimi, që në mënyrë që të rinjtë dhe studentët të punësohen. Kjo do të shkoj paralelisht si ndim brenda biznesit edhe për studentët njëkohësisht. Ky është një model të cilin unë e kam parë nga afër në Amerikë dhe mendoj se nuk e dëmton më as pak autonominë e universiteteve publike. Faleminderit. Nuk dua të ndërpres, besoni që nuk dua të ndërpres, dua të vazhdoj të dëgjoj, sepse sa më shumë po merë një gjiro, sa më shumë po nxehet biseda, aq më shumë ide të vlefshme po dalin nga vetë ju. Por të bëj një përmbledhje fare të shkurtër të pyetjeve që mu drejtuan nga ju, dhe pastaj t'ju kaloj përsëri fjalën çdo kujt që dëshiron të kontribuojë në këtë bashkëbisedim. E theksoj që jam këtu kryesisht për t'ju dëgjuar. Për t'ju dëgjuar gjithçka, sugjerime, vështrim kritik, frikën tuaj, ankthin tuaj, sfidat tuaja, shpresat tuaja, aspiratat tuaja për nesër, në mënyrë që t'i bëjmë së bashku pjesë të një zgjidhje reale dhe konkrete për gjithë ju. Cila është kjo zgjidhje? Pyetja e parë që mora është si do ta ndalim emigracionin. Po pse kemi emigracion ne? Pse ikin shqiptarët nga vendi tyre sikur mos ishte vendi tyre dhe shkojnë në vende tjera që nuk janë vendet e tyre dhe bëhen njësoj si shtetasit e këtyre vendeve, shkëlqejnë njësoj si ta? Sepse në ato vende ndihen në shtëpinë e tyre, ndihen barabart para ligjit, sepse në ato vende institucionet i trajtojnë një lloj edhe kur janë emigrant. Ndërsa këtu, në vendin tonë, ndihemi të përjashtuar. Duke filluar nga parlamenti dhe qeveria dhe institucionet e vendit, janë përjashtuese, nuk janë përfshirëse, janë ekskluzive, nuk janë të gjithëve. I takojnë vetëm një grusht njerëzish dhe punojnë vetëm për një grusht njerëzish, nuk punojnë për gjithë.
E kush më mirë ndjen këtë sesa ju? Me mënyrën se si ju trajtuan pas revoltës studentore, me gënjeshtrat që hodhën drejtimin tuaj, ku asgjë nuk u përmirësua dhe gjërat shkuan keq e më keq. Pse? Sepse është rënuar themeli i bashkëtesës. Ai që e lidh qytetarin me institucionet, që është llogaridhënia, që është vota e lirë. Prandaj betejë e parë dhe kryesore dhe hapi parë për dalje nga kriza janë zgjedhjet. Është vota e lirë, janë zgjedhjet e parakoshme, është vendimi i qytetarëve i pandikuar nga krimi dhe nga korrupsioni për zgjedhur parlamentin që meritojnë dhe qeverinë që meritojnë. Tashmë nuk është thjesht e vetëm kusht i opozitës, me cilën nisëm betejën tonë dhe protestat tona madhështore, popullore, ku ju keni qenë krenaria dhe bukuria e protestave. Tani, ky është kusht kryesor i Europës. Është një në 9 kushtet e Bundestagut Gjerman, për cilat foli dhe miku ynë nga Berlini, që përbëjnë edhe udhërrëfyesin për hapjen e dyerve të Shqipërisë për në Europë. Apo si që tha Tillman, dyert janë të hapura, po nuk mund të hecim ne për ju, duhet futeni ju në derë, duhet i hedhim ne ato hapa. Prandaj jemi të angazhuar që këtë betejë të parë ta kalojmë me sukses, sepse përmes kësaj betejë në radhë parë gjithë se cili për ju është këtu në moshë votimi, dhe çdo kusht tjetër që vjen pas jush, gjimnazistët e çdo kusht tjetër, nuk duhet ta vënë më në pikpyetje lirinë e votës, por duhet ta dinë se jeni ju fuqia, jeni ju që shkarkoni dhe votoni parlamentin dhe qeverinë. Dhe kjo është Europa. Së dyti, të njëjtën mundësi gare duhet ta kemi në arsim, të njëjtën mundësi gare duhet ta kemi në ekonomi. Mungesa e garës ka vrarë ekonominë, mungesa e garës ka vrarë arsimin dhe ka vrarë shpresën. Të rikthejm garën, të rikthejm konkurrencën, duke mbështetur bizneset, bizneset e vogla, investitorët e huaj që krijojnë vende pune, duke mbështetur teknologjinë e re, teknologjinë e informacionit, e cila po bën një ndryshim mahnitës në planet, të papar në 200 vite, që nga koha e revolucionit industrial, që nga koha e shpikjes motorit me avull, nuk ka pasur ndryshime kaq të mëdha në botë. Dhe ndryshimet e kanë prekur Shqipërinë, por e kanë prekur në mënyrë spontane, sepse qeveria nuk e ka prioritet. Dhe kështu në mënyrë spontane ju e dini fare mirë, foli një zotëri, një djalë i ri këtu që ishte nga një që studionte software. Kolçaku, ë? Kolçaku, Edeni, ë? Po. E dieti fare mirë që një programues i zotit në Shqipëri bën më shumë para se sa kryeministri plus presidenti bashk në muaj. Është kështu apo jo? Ja pra që nuk ka nevojë. As të merresh me drogë, as me kriminalitet, as të emigrosh për të siguruar këtu në vendin tënd një jetë me nder dhe me dinjitet. Por ne na lind detyra. Përgatisim kushtet për këtë. Dhe si përgatiten kushtet për këtë? Radh par, duke mbështetur me financime pikrisht sjelljen e kësaj ekspertize në Shqipëri, duke paguar për mësuesit më të mirë që të vinë dhe të trajnojnë këtu mësuesit e ardhshëm të teknologjisë informacionit. Duke i dhënë mjaftueshëm shtetje buxhetore të gjithë universiteteve që e kanë prioritet teknologjinë e informacionit, apo inteligjencën artificiale, apo robotikën, apo inxhinieritë të ndryshme, apo të tjera deg në të cilat ekonomia shqiptare ka nevojë dhe ka mundësi të mbështes, arkitekturën, inxhinierinë e ndërtimit, sepse sot nuk është e nevojshme të emigrosh në Gjermani, as të marrësh vizë për të shkuar për të punuar në Gjermani. Sot nga AutoCAD-i mund të punosh në Tiranë dhe me këtë program, me teknologjinë e informacionit, të jesh pjesë e një projekti që zhvillohet në Vienë, apo në Kopenhagen, apo në Stockholm, apo në Berlin, apo në Hamburg. Dhe ju sillni diçka shtesë, sepse vetë tregu i punës i Shqipërisë është shumë fleksibël. Jam i sigurt që aftësitë tua, Barbara, dhe të arkitektëve shqiptar nuk janë kurrë më poshtë se sa aftësitë arkitektëve europian, madje mund të jenë edhe më të mira. Sepse frymëzimi nuk na ka munguar asnjëherë, por mungon aksesi. Mungon roli që duhet luaj qeveria, roli lehtësus, facilitus, që ta bëjt mundur përmes kuadrit ligjor të thjeshtuar, përmes taksave të ulta, përmes lehtësive për biznesin, klimës pozitive, jo tatimorve inspektorve që janë bërë si banda terrori, i kanë marë frymën biznesit, i kanë marë frymën ekonomisë. Dhe gjithë dim që Shqipëri punojnë vetëm 5 njerëz që janë të lidhur me kryeministrin, askush tjetër nuk ndihet, nuk i shkohet në punë. E pra kjo duhet ndryshoj dhe ne këtë do të ndryshojmë. Pikrisht duke ndryshuar këto tre shtylla kryesore. Barazin para ligjit, arsimin profesional, me sistemin më të avancuar që është sot sistemi gjerman, i cili quhet dual vocational training, që do të thotë gjysmën e kohës në auditore, gjysmën e kohës në praktik,
në praktik pune, pran ndërmarjeve, pran firmave, pran kompanive, ku specializoni dhe merni në praktik atë që mësonin teori, të financuar nga shteti. Ka qenë dhe mbetet zotimi im dhe i Partisë Demokratike për të financuar drejt për drejt nga buxheti shtetit 10.000 stazhe për të sapo diplomuarit për të kryeruar pikërisht këto ulëse midis universitetit dhe tregut punës. Po që kjo të funksionoj, duhet kemi universitete të cilat mbështeten me buxhetin e shtetit, universitetet publike, për të bërë të mundur pikërisht të kapërcim nga primitivizmi. E kam thënë dhe më përpara dhe nuk e them me qef, që unë e di që edhe në fakultetet e teknologjisë informacionit mësot akoma me drast zez dhe me shkumës, ku në fakt në çdo fakultet kjo duhet zëvendësohet nga teknologjia e informacionit. Pra duhet kemi universitete funksionale dhe për këtë ka nevojë për mbështetje financiare, jo për fjalë boshe, jo për fjalë bukura, jo për tallje, por për mbështetje financiare. Dhe është kjo mbështetje financiare që do të bëjë të mundur që çdo kush që ka talentin dhe mundsinë për të ndjekur një degë të caktuar ta ndjek atë pavarësisht nëse babaja apo nëna e paguajnë apo se paguajnë dot. Ky nuk është arsimi falas, Barbara. Ky është arsimi paguar, asgjë falas nuk kanë bot. Asgjë falas. Edhe barin që han lopa nuk është falas. Falas është një koncept mashtrus. I marxist, absolutisht. Por para se të jetë marxist është mashtrus. Nuk ka gjë falas, por ka. Në qoftë se qeveria thot nuk do t'i japun 75 milion euro pronarit të inceneratorit Tiranës që i vjedh dhe i qon në parajsa fiskale me kompani inexistente, po këto 75 milion euro do t'ja qoj universiteteve, ku do i them prioriteti im është teknologjia informacionit, janë programusit, janë inxinjerët mekanik, janë ekonomistët, janë inxinjerët e ndërtimit, janë mësuesit, apo ku bëj rikualifikime, sepse me vërtet mund të kemi një numër shumë të madhë studentës që i kanë baruar shkenca sociale. Por nuk ka vend për ta në tregun e punës. E ka gjetur Europa çelësin e kësaj. S'ka nevojë të shpikim rrotën. Ata që kanë mbaruar, le të themi, degët sociale, gjeografinë, historinë, mund trajnohen brenda një viti me financime shtetërore dhe të bëhen programues. Ata që kanë mbaruar shkencat eksakte, jo vetëm teknologjinë e informacionit, por dhe matematikën apo fizikën, mund trajnohen dhe të bëhen programues të lartë. Ata që kanë mbaruar teknologjinë e informacionit mund bëhen trajnues. Dhe menjëherë e kthejmë pllakën. E vëmë gjithë të rini me këtë potencial të jashtëzakonshëm që s'kërkon lëmosh, por kërkon shanse, kërkon mundësi, ja japim shanset, ja japim mundësit dhe t'jeni sigurt miqtë e mi që Europa është një treg i jashtëzakonshëm, i etur për krah pune, i etur, jo për krah në kuptimin primitiv fjalës, për mendje, për talente, për vullnet, për punë, që rinia shqiptare, falë Zotit, e ka me shumicë. Demokraci dhe barazi para ligjit. Universitete që financohen për të bërë të mundur që çdo i ri që e ka talentin për studiuar nuk deprivohet, nuk i mohohet, kjo për shkak të pamundësive ekonomike të familjes dhe ky është propozimi ynë. Propozimi ynë është financimi deri në 100% i bursave për ata që vijnë nga familje 9640 mijë lekë të vjetra në muaj, që është minimumi jetik, dhe financimi 50% për ata që vinë nga familje mbi 640 mijë lekë të vjetra në muaj, që do të thotë mbi minimumin jetik. Dhe kjo përbën gjysmën e shtesës që ne do të japim buxhetin, gjysma tjetër do të shkojë pikërisht në këtë lloj investimesh, në sjelljen e më të mirëve nga Gjermania, nga Shtetet e Bashkuara, nga Anglia, pse jo? Ju e pat, Tillman e mbajti fjalën e tij në anglisht, gjithë e kuptuat. Pse? Rinia shqiptare flet anglishtën, rinia shqiptare po mëson gjermanishtën, rinia shqiptare është poliglote. Dhe ky duhet të jetë standard i pakompromentueshëm, që fillon që nga arsimi fillor, arsimi mesëm e deri tek arsimi i lartë, anglishtja dhe gjuhët e tjera tuaja duhet të jenë natyra dytë e çdo të riu dhe të reje shqiptare. Pra miqtë mi, mundësit janë të jashtëzakonshme. Potenciali ynë është i jashtëzakonshëm, qielli është kufiri ynë. Ajo që na mban poshtë, peshat që na mbajnë poshtë, peshat që na randojnë nëpër këmbë nuk kanë të bëjnë me ju. S'është faji juaj. Nuk është dështimi juaj që jemi sot këtu. Ju e dini se dështimi kujt është. Tani të vim tek pyetja kryesore, si ndodh kjo? Bëhet thirrje për protesta. Në radhë parë më lejoni të them dhe unë, me që jemi këtu në ambient rinor, mos të bim rreth e qark. Leje për protesta nuk merren Partinë Demokratike.
Partia Demokratike ju nxit ngrihenin protest çdo sekond dhe do jetë në krahun tuaj në çdo protest dhe në çdo lëvizje që do të keni. Pa diskutim. Duke qartë që kjo është gjua vetme që kupton një qeveri autoritare që ka vënë interesin e vetë mbi interesin e shqiptarëve. Se shikoni që ndodhi në Maqedoni. Maqedonia e psoi për shkakun ton, e dinë të gjithë. Të gjithë donin që të hapni negociatat me Maqedoninë, por shumica kishte rezervime për Shqipërinë. Dhe për shkak të kësaj thanë, nuk po kalojmë njërin të lëmë tjetrin, po po i shtymë të dyja. Dhe prapa ta patën kurajon, burërin, shtetarin, të shkojnë në zgjedhje. Ti thonë qytetarëve të Maqedonisë së Veriut, e jani tani, vendosni ju. Kjo është shtetaria, të vendosësh interesin e qytetarëve, interesin e vendit tënd, interesin e atdheut, mbi interesin personal. Kjo sigurisht nuk mund të kërkohet këtu. Këtu, interesi Edi Ramës ka marrë peng Shqiprin, ka ndalur rrugën tonë europiane, ka ndalur zhvillimin, ka ndalur arsimin, dhe është pengesa kryesore. E vetja mënyrë për të reaguar së do qoftë, është me votë. Ndaj dua të vazhdojmë të bashkëbisedim. Sonte, nesër, pas nesër, në Tiranë, në Shkodër, në Lezhë, në Vlorë, në Durrës, në Elbasan, Korçë, kudo në për Shqipëri. Ku si që më thash, dua në këtë fazë të dëgjojmë sa më shumë nga ju. Kemi nevoj të dëgjojmë sa më shumë nga ju. Ta kuptojmë edhe më mirë atë që ju brengos dhe atë që dëshironi. Dhe së bashku të formulojmë në mënyrë të plotë, bindëse dhe konkrete, rrugët e daljes nga kjo krizë, të cilat do t'i vëmë në jetë më një herë sapo populli me votë të lirë dhe të ndershme të vendos parlamentin që meriton dhe qeverinë që meriton. Dhe ky është synimi ynë. Për këtë po bëjmë betejë, për këtë luftuam kur askush nuk e njihte krizën shqiptare. Sot kriza shqiptare është në Bundestag, është në Senatin Amerikan, siç e dëgjuat para dy netësh. Sot çështja e zgjidhjes së krizës shqiptare është shtruar në tavolinë dhe nuk ka njeri ta heqë më nga tavolina. Ndihuni krenar për këtë, sepse keni qenë pjesa kryesore, energjia më e madhe. Dhe luftëtarët më bindës për ndryshimin që po vjen. Besoni tek vetja juaj, besoni tek vendi juaj, besoni tek Shqipëria jonë, sepse i ka gjitha potencialet të ndryshoj dhe të ndryshoj shpejt. Dhe ju them dhe njëherë, zotimi im i parë është të kthejmë shpresën për ju tek Shqipëria, së bashku të kthejmë shpresën dhe ju të jetë zgjedhja juaj, zgjedhja e vullnetit tuaj të lirë, edhe po të keni mundësi tjera të qëndroni në Shqipëri, të punoni në Shqipëri, të jetoni në Shqipëri në mirëqenie dhe me dinjitet. Dhe kjo mendoj se shërbimi më i mirë dhe atë dashuria më e madhe Gentian, edhe më e madhe se sa të këndojmë himnin çdo mëngjes, është ta bëjmë këtë për vendin ton, për rinin ton dhe për fëmijët tan. Sonte, si çdo natë, Alianca për Teatrin vazhdon përballjen me korrupsionin. Dhe nuk e di se si, se ajo është një aliancë artistësh, intelektualësh, por e morën vesh që këtu do mblidhet rinia. Dhe i ka ndërtuar një kërkesë edhe kryetarit Partisë Demokratike, me që jemi mikpritësi, me që këtu jemi në Shpinë e Lirisë, edhe kryetarit Forumit Rinor, që ne të jemi sonte bashkë me artistët. Si me ndoni? Po, po jo? Atëherë, edhe njerë pa u imponuar, nëse dikush tjetër kërkon fjallën, mikrofoni është për ju, pas kemi dhe një, dhe pas kësaj njësemi të gjithë bashkë drejt teatrit. 3. Përshëndetje të gjithë miqve, të ftuarve, vëllezërit nga Kosova, kryeministri i ardhshëm, përshëndetje Belind. E kërkova fjalën sepse nuk dua që të zgjatem shumë si fan shumë i madh i protestave dhe unë me shpirt duhet të jem atje te artistët. Po doja ndalisha në disa probleme që realisht nesër rini nuk na takojnë, po ja që duhet i mendojmë ne këto punë. Shqipëria është vendi, një nga dy vendet e vetme naftë prodhuese në Europë. Do të thonë, naftë në gjithë Europën prodhon vetëm Shqipëria dhe Norvegjia.
Kemi një prodhim vjetor për 20.000 ton naft dhe e cila është e barabart me 4 vjet naft falas për gjithë Europën dhe vazhdon Shqipëri 1.800 deri në 2.000 litri naftës. Është një vjedhje makabër që i bëhet gjithë popullit shqiptar, ku gjithë këta lekë që vijnë nga nafta shumë mirë mund të shkonin për arsimin, për punësimin, mund të shkonin për gjithë varfërinë që na ka pushtuar, mund të shkonin edhe për ujin që s'kan Tiranë, që është turbi më i madh Tirana sot është pa ujë. Gjithashtu kemi dhe, siç e tha dhe Arbri, minjerat e kromit që po na i vjedhin dita ditës pasurit tona kombëtare. Gjithashtu kemi dhe hecet dhe tecet që bëhet një vjedhje makabër me këto PPP-t, që janë këto tmerri i popullit shqiptar me sa duket pas kanë qenë, ku po na japin me koncesion syrin e kaldër dhe kemi Nerodonit, që është turbi më i madh që ekziston. Po normalisht janë disa pika strategjike ato që atyre i duhen për punët e tyre që ne s'ta intereson. Një turbi madh tjetër i kësaj qeveri është vendosja e taksës me Kosovën dhe vendosja e mini Schengenit me Serbinë, të cilin shpresoj që në ardhjen tuaj si kryeministër të bëjmë diçka të mirë edhe për vëllezërit tanë që përveç se lëvizin një më mëdhet për bashkët, gjithashtu i kemi dhe si klient gjatë sezonit turistik, e cila në Shqipëri është shumë e zhvilluar. Gjithashtu kam dhe disa problematike që ju në latë mazdore, unë vingë nga Universiteti Bujësori Tiranës, edhe gjithse cili prek problemet e veta, unë prek problemet e mija nga dega ime që është bujësia dhe blegtoria. Shqipëria është një vend prodhues shumë i mirë, i shumë resurseve blektorale dhe bujësore, por ne kemi ardhur në një kohë ku për momentin është mungesa maksimale e fermerëve. Nuk kemi njerëz të specializuar për blektori, nuk kemi njerëz të specializuar për bujësi, gjithashtu dhe i vetmi universitet bujësor në Shqipëri po shkon drejt rënimit për shkak të politikave të ndyra, absurde, burokratike, që shkojnë me vjedhjen e territorit apo me mbylljen e disa degëve që nuk i duan qeverisë për sa duket, veterinerët apo doktorët e bimëve. Kisha një kërkesë të drejtë për drejtë që në momentin që ju do vini në qeveri, që besoj është shumë e afërt, nuk do ta kapi fundin e 2020-s, unë jam shumë i sigurt për këtë, që aty universiteti bujësor t'i kthehet emri i më parshëm, t'i kthehet nderi i më parshëm që ne kishim, sepse dita ditës realisht është ajo që pse duhet shkojmë jashtë shtetit, punojmë në një vend tjetër apo studiojmë në një vend tjetër kur kemi shumë resurse që mund t'i zhvillojmë këtu në Shqipërinë tonë të bukur. Atëherë, duke ju falenderuar dhe njëherë për pjesëmarrjen sot, ju ftoj pa humbur kohë, si që dhe djemtë dhe vajzat e thanë, bashkohemi me artistët ke protesta tashmë 16 bujore e teatrit. Faleminderit.